Shtresa dytë asfaltit që ushtrua dikah ka pranvera nuk ndenjë rehat. Në disa vende, ajo u prish. Kështu lindi nevoja për arnime në rrugën Malishev-Banj, por vetëm pasi komuna kërkoj të eliminohen defektet. Dëmtimet i bënin nervoz vozitësit që kërkojnë të mos lejohen lëshime të tila. Nuk kohë kjo ullë nështë 4 mujë që jashtru, a betë nga në kënë skavot. Më bakjerë. Promë, andi katastrofë është. Duhet me shti kompanijen mi regullu. Kompani që punojnë mirë, do të me punu me të, ato që s'punojnë mirë, do të mi ndeshkua. Ankesat e qytetarëve i shërbyen komunës si dëshmi të kërkoj të gjithë operatorëve që marrin projektin në Malishev, që punët të kryen sipas kritereve. Një apo dy njoftime para prake që të, ndërmer operatori ekonomik, nëse edhe me tutje nuk e reagon, atër komuna merë masa tjere dheri të shkëputja kontratës. Tek kompania që shtroj asfaltin thanë se defektet su shfaqen si pasoje punës së dobët, por për shkak të një gypi problematik. Tërsi asfalt të shtenjaj të prej ardhe verifiku, gjithë të zënë regull, po qaj e ulli shafshafir për gypi të egzistus, tash ka për nekër ka shaltu një 100 meter problem. U tha se riparimet e kërkuara pritet të përfundojnë brenda kësaj jave.